Lëvizja antibigjus ka reaguar sot në lidhje me masën e qeverisë që lokalet, kafeterit, restorantet dhe të gjithë objektet tjera hotelerike të punojnë deri në orën 21 për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Kjo që ka për qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit nuk përfshin edhe kazinot dhe bastoret sportive ku pas mbylljes së kafeterive në orën 21. Shumë të rinjë kanë filluar që në masë të madhe të frekuentojnë kazinot dhe bastoret sportive të cilët lejohen të punojnë edhe pas orës 21. Ne si Lëvizja Antibigjus reagojmë ashpër kundër kësaj dukurie negative ku qeveria e Maqedonisë në vend që të timbil të gjithë vendet për frekuentimin e rinis, ndodhën e kundërta ku të gjithë kafeterit dhe restoranet në komunat e Republikës e Maqedonisë janë mbilur dhe vazhdojnë me punën në kazino dhe bastoret, ku si dukuri negative është tu frekuentimi rinis ku ne kemi dhëna jo zyrtare, ku të rritë masora 9, masora 21, do më thënë, frekuentojnë me të madhe kazina dhe bastoret ku shërbehen kafene dhe pije të papages. Edhe si dukuri, ne kërkojmë nga organet kompetente që të dalin vendin e ngjarjes dhe të vërtetojnë këta dhënat tona që janë të pakonfirmuara nga organet e shtetit. Nga Lëvizja Antibigjus në vizojnë institucionet të duhet që të reagojnë edhe për këtë dhe të marrin masa pasi që edhe bastoret sportive dhe kazinot mund të jenë burimi infekcioni kur edhe atje grumbullohen njerëz.